نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta, ashtu siç meritoni madhi Zot falenderohet. O Zot, ju në ty të lutemi, na fal dhe na mëshiro, ti je më i madhi falës. O Zot, ju në ty të lutemi, na fal nga mirësitë tuat pa fond, ti je dhuruesi dhe falësi i begatieve. O Zot, ju në ty të lutemi, na ruaj nga çdo e keqe, e djallit manguar dhe çdo i keqi që e ka burimin nga nefset dhe nga vetvetet tona. O Zot, hyn ti je më i mirë ruajtës, ti je më i plot fuqishmi. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la, dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu xhalla xhelaluhu, askush tjetër përveç ti. Thot Kurani famlar: in tajtani bu kebaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Nëse juve, thot, do t'i largoheni dhe do të më njanoheni mëkateve të mëdha, të cilat ju ka ndaluar Allahu xhalla xhelaluhu, atëherë neve do t'ju falim pjesën tjetër, thot Allahu xhaleshanuhu, dhe do t'ju fusim juve në vendet begata dhe të nderuara, në vendet të fishme, siç i ka hije njerëzve të mirë që ndrojnë pranë Allahu xhaleshanuhu. O Zot, ju ty të lutemi, mos e dënoto tubin që mblidhet për ty, mos e dënoto gjuhën që tregojnë për madhështinë tënde, mos i dëno ato sy që lotojnë nga frika prej teje ose nga dashuria për ty. O Zot, ju në ty të lutemi, mos i dëno ato zemra dhe ato shpirt cilët janë përmallur në takimin tënd. O eshhedu enne sejidena wa adhimena wa imamena Muhammedun Resulullah, si kurse të shmojnë se i madhi yn, zotëria yn, i dashur yn, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, ishte robi dhe i dërguari Allahu xhalla xhelaluhu. Thot në hadith: i gjitëri i tëqil me harimet e kun abed e nas, rua ju dhe lërgoj ju më kateve se do t'jesh njëri ju më adhurues. Është nga gradët më të lartat adhurimit, është nga gradët më të lartat adhurimit. Neve kemi folur dy gjumate kaluara për dashurin për Allahu xhelleshanu dhe thamë se kjo është një marrëdhënie shumë gjallë dhe etike, është marrëdhënie e cila jetohet edhe ndjehet dhe është reciproke. Sa më shumë që ti të përkushtohesh edhe të mundohesh ta dush Allahun xhaleshanu, aq më shumë fiton prej dashurisë së madhe të Zot. Edhe thamë që dashuria e Allahut xhaleshanu për robin reflektohet edhe në jetën e tij, se Zoti i fal mirësi pafund këtë jetë edhe në jetën tjetër, jetën ta bën bukur, familjen ta ruan edhe fëmijët edhe gjithçka dhe pasurinë, edhe ty të zbukuron, pra atë pamjen të atë të zbukuron edhe sjelljen të atë, madje deri sa ai bëhet syri me cilin ti shikon duke u rujt nga mëkati, ai bëhet dora me cilin ti prek edhe vepron duke rujt atë nga mëkati, dohet këmba me cilin ti lëviz kur nuk mund shkoj këmba jote në mëkat, sepse Allahu xhelle xhelaluhu të mban për kujdesjen e ti për deri sa ti ke fitu dashurinë Allahu xhelle xhelaluhu. Edhe thamë që kjo fitohet duke bërë obligimet, madje duke shtuar edhe vepra vullnetare. I nderuar xhamat, vëllezër dhe motra besimtare, Zotin e lus Allahu xhelle xhelaluhu t'ju nderoj pafund këtë jetë dhe jetën tjetër,
që dashuria të jetë e vërtetë dhe të jetë konkrete për Allahun Xhelel Xhelalu dhe të jetë e fortë. Edhe neve të fitojmë dashurinë të madhin, Zot, gjithashtu është edhe një pikë shumë rëndësishme cilën nuk duhet të harrojmë kur. Është nga gjërat më të rëndësishme që ne duhet kemi në jetën tonë, sepse është gjëja e cila njeriu e rënon edhe e shkatron këtë jetë edhe në jetën tjetër. Është rujtja nga mëkati, kujdes nga mëkatet, kujdes nga ato gjëra cilat i urrejmë madhin, Zot. Nuk mund të shtushe tu Allahun Xhelalu pasaj zhytesh mëkat me kokë dhe me këmbë. Nuk mund të shtushe tu Allahun Xhelalu dhe nuk gjen fort shpirtin tatë dhe në zemrën tatë me u largu nga diçka që ti vetë din që në momentin që je duke e kryer duke të pa i madhi Zot edhe je duke fitu hidrimin e ti. Kaloj mëkatin, 5 minuta, 1 orë, ku të shkosh pasaj punën e ke prap me Allahun Xhelalu. Vetëm thjesht thyve një nga provat që ti e donë Allahun Xhelel Xhelalu, nuk arrinte që ta bësh. Nuk mundet ta refuzosh për hir të kësaj dashurie kaq të madhe dhe kaq të vlefshme. E nëse do ta duam Allahun Xhelel Xhelalu siç kemi thënë, pra siç e thot Zoti Kur'an, çdo gjë tjetër është e pavlerë ose çdo gjë tjetër nuk hyn më në llogari përpara kësaj, qoftë ajo do të ishte e madhe në zemër dhe shpirtin e tij. Malik ibn Dinar, një prej njerëzve të dashur të Allahut Xhelalu dhe prej njerëzve të devotshëm, thotë: kam pasur në jetën time në udhëtimet e mia një histori shumë të madhe, një person e bash thot një natë thot e fustë, thot dorën zjarr, thot e kalonte dorën zjarr e madhe aty dhe nuk e dikte zjarri. Nuk e dikte zjarri dorën e tij, pra lëkurën e tij derisa më çuditë dhe i thash: a je njeri apo je xhin apo çfarë je? Thot, jo, thot, unë jam njëri si që e dhe ti, por se kam një histori, thot, ka qenë dikur, thot, një femër, e cila ishte shumë e bukur, ishte e varpër dhe mu, thot, ma thanë trua dhe ma thanë shpirë, thot, do shë pa tjetër me arrit, thot, me spekulu me këtë femër, me i prek në derin asaj. Atëherë e thot, me pasurim që pa të dhonë Allahu Xhelalu, fillova me josh edhe ta gjuja në të momentet kura josh më dobët, ekonomikisht edhe nga ana financiare derisa fillova ta josh, erdhi një moment edhe e gjeta dobësinë e saj. Ofrova një shumë të madhe. E isha i kënaqur se isha duke arrit një nga gjërat që unë kisha ëndër dhe kisha fiksimin e jetës time. Deri tha, më pranoj nga ngushtica ekonomike, kur u afru pranë meje dhe mendova se po e prek nderin e saj, atëherë e pashë filloi duke qajtë. Filloi duke qajtë edhe i thash: çka ke? Më tha që vallahi asnjëherë se kam bërë këtë punë, edhe për Zotin nuk e di sepse kam marrë deri me këtë gradë. Mu thot që jam shumë e varfër, që jam shumë e varfër, mu thot më trondit fakti që neve na shikon Allahu Xhelalu edhe neve duhet kemi frikë Zotin, ndërsa ty të ka falë Allahu shumë mirësi, e ti thot nuk po di se ku po e qo pasurin ta dhe po ble mëkatit me lekët tuja. Atëherë i thash: meri lekët, meri lekët edhe hik për hirë të Allahu Xhelalu, ma futi Allahu Xhelalu i ndjenjë madhen zemër hikë thot. Nuk du me bo me ty asë i gjë fare, edhe ti kam falë legët për hirë të madhit Zot. Vlezër të ndërruar, thot ishte duke dalë nga dera edhe ktheu kokën edhe tha: e lusë të madhin Zot, të të shpëtoj ty edhe të të ruaj nga zjarri i xhenemit, po edhe nga zjarri i kësaj bote. E thot për Zotin, thot ja ku e ke, thot e vejdorën zjarë dhe nuk më prek fare zjarë dhe nuk më dëmton. Ja plecoj Allahu Xhelalu duan e parë, thot pjesën e parë që kemi për këtë botë, unë shpresoj shumë, thot që t'ja pranoj edhe duan e dytë, të mruaj Allahu Xhelalu nga zjarri i xhenemit. In te gjitemi buke bajra matun heun e anhu, nëse juve thot Zotin Kuranin famlar, do t'u largoheni mëkateve të mëdhaja, çdo kush prej nesh ka gjunafe dhe mëkate, mund të u me uruj, du të t'japi Allahu Xhelalu fort shpirtërore edhe fort në zemrën tate, që tita ka përcesh mëkatin. Vetëm lutë e Zotin me bindje dhe me përkushtim, lutë e Zotin me përgjërim, o Zot mi e forca, unë nuk e lej do të keqe, o Zot më forco dhe më largon nga e keqa, o Zot unë nuk e du të keqe, po ti të lutë më forco mu që më zbojë pjesë e saj, se vetëm ti mundesh me më forco. Mundesh me lutë Allahun Xhelalu me sinqeritet dhe ke për ta parë që Zoti do të të largojë nga e keqja e do të bëhesh i dashur i Allahut Xhelalu. Nëse juve thotë zimadhi Zot largojë nga mëkatet e mëdha,
Atëherë thot tjera t'ju afal Allahu Gjeleshanu, vetëm të shofit dëshamirësin, vetëm të shofit dëshirën e sinqert për jush, do t'ju fali tjera, e juve do t'ju fali kënajsi pa fungë si këtë jetë, si jetën tjetër që është më kryesori akoma dhe për jeshtja e vazhdushme. Në kohën e profetit Alihi Salatu e Selam, si shtregohet në hadith vërtet, ka qenë një femër, e cila smundej, pra smuhej me epilepsi. Mbas të gjithë e dim hadithin, po do të qëndroj pak se është hadith shumë i madh. Në momentin që e kapte epilepsia, fillon të përpëlitej në tokë, deri sa fillon të zbuloj, vjen tek profeti Alayhi Salatu e Selam dhe i thot, ja Resul Allah, o i dërguari Allahu, a mund të lusësh Allahun Gjeleshanu për mu? A mund të lusësh Zotin për mu që mos më kapi më kjo smundje, sepse po më torturon edhe po më ndon shumë? I thot profeti Alayhi Salatu e Selam, o motra ime, i thot, a dëmë dhe të lusë Allahun Gjeleshanu për ty, që të ta heqin smundjen edhe ajo të hikëm, apo donë që të ta lejë Zoti këtë sprovë që kjenë këtë jetë edhe të fitosh zhenetin, durosh edhe të fitosh zhenetin. Lezër të nderun, dikush kur sprovohet me diçka, mos mendoj se e kalon Zoti mas dore. Mos mendoj se ka fitu hidrimin Allahu, mund të kesh i sprovë në familje, mund të kesh i sprovë në shëndetin tënë, po ajo sprovë mund tjetë qelë si ytë për dyër të zhenetin. Mund t'jetë fitoria jote për fitu dashurinë dhe kënaqësinë e Allahut Xhelaluhu. Pra duhet me ditë si cilëmi ne me sprovat që na jep Zoti Xhelaluhu. A jemi durimtar, a jemi falendërues ndaj Zotit, apo vetëm jemi kështu që kur na fal Zoti mirë jemi njerëz që adurojmë, edhe kur Zoti Xhelaluhu na sprovon me diçka mohojmë edhe kthejmë shpinën edhe bëhemi përbuzës. Dashuria i ka të gjitha këto koncepte, dashuria për Allahun. Në momentin që ti e din se Allahu Xhelaluhu është ai që cakton, edhe është ai i cili vendos gjithçka për ty, atëherë ne jam dorë Allahu Xhelaluhu. Mundesh me ju lut atij që të largoj sprovat, dhe të largoj fatkeqësitë dhe vështirësitë e jetës, po jo më bëj përpuzës, absolutisht do të më qenë kënaqë me caktimin e Allahu Xhelaluhu. Atëherë i thotë kjo motër muslimane, i thotë profetit Alayhisalatu Wassalam, o i dërguari Allahut, nuk ka problem, thot, unë do të duroj, thot, letë më rikjo sprovë dhe kjo vështirësi, vetëm, thot, nuk du që të zbulohem, thot, pak tonë, kur më do të kjo gjë, më zbulohem, më smiki, mbulesa islame, me gjithë se ishte e smuri, ma gjino ku e kishte, mendjen që më zbulohem nga mbulesa islame. Ndërko që neve sot kemi shumë vetë, bura dhe gra, që nuk i ka sprovu Allahu Xhelaluhu asë me epilepsi, edhe asë me në ismunje tjetër, e me gjitha të nuk gjenë akoma forë që me hedhë mbulesën islame, ose me umbulu ajtë sa duhet me umbulu, sa shre ka caktu neve i madhi sot me umbulu, me që mirë është muraqën dhe të visëshën. Ajo femër e cila sot ka shami, unë po ju them juve vlezër ndëruar, vlezër besimtar, e lusë Allahu Xhelaluhu në mëshiroj tjeve, po ju them sa jo shpërblimin të ka Allahu Xhelaluhu e ka shumë të madhë. Shpërblimin të ka Allahu Xhelaluhu e ka shumë të madhë, për ata jo është një përpjekje shumë e madhe dhe një dorëzim shumë i madhë e Allahu Xhelaluhu, është një sprovë të cilën ajo e ka të i kalu me sukses, e nuk i duhet vetëm se me usjedhë mirë dhe me zbukuru mbulesën islame, me ato vepra të cilën i japin jeshin e duhur një femre muslimane. Ajo në qofë se neve jemi të obligum që një dherasim tjerët për islamet i flasim për Allahu Xhelaluhu. Ajo e ka po ftesën e saj edhe ka po thirrjen e saj që me mbulesën e saj pra që në shikimin e parë. E se vapin e ka shumë madhë të ka Allahu Xhelaluhu. Ajo femër që hedhë mbulesën ka të regu pra se është e përkushtume dhe Allahu Xhelaluhu, ka të regu se i madhi Zotë dhe me pa me mshirën e vetë, se nuk mund t'ja bëjë Allahu Xhelaluhu marë, vetëm se dikujt që do me abo marë, në këtë jetë dhe në jetën tjetër, pra lumë të rime kësaj botë dhe të botës tjetër. Imaginoni vlezër në ndërru, kur ka hypë profetja Rej Salatu Sëram që ka hypë Misra dhe në Miraj në uftimin e mbrekullushëm, ka parë disa bura dhe gra lakurisht të cilët dënoheshin në fura prej zjarri, shkonte dhe largohi zjarri flaka pra i afshi i nxeti zjarrit edhe gjuhët e zjarrit, në momentin që afrohej zjarri ato fillonin të bërtitin të lepetitur, e i thot Gjibrilit Rej Salam, ja Gjibril, o Gjibril, kush jam këto?
I thotë Gjibrili alayhiselam, këto Muhammed janë ata imorale dhe ato imorale, cilët kur nuk kanë bërë kujdes me rrymëderin e tyre. Janë ato njerëz cilët kanë qenë pra gjëja më e kollaj për të ka qenë me thyrënderin, edhe ka qenë gjëja më e lehtë pra, edhe gjëja më e pa llogaritshme me qenë imoral. Zoti na lut. E ky imoraliteti është një nga mëkatet e mëdhaja që ta kuptoni ju e vëllezërit nderuar dhe motra muslimane që Zoti na shpëton prej këtij mëkati, edhe ata cilët janë këtë mëkat e lutë Allahun xhaleshahu t'i japë zemrën që të largohen prej tij dhe heqin dorë. Është një mëkat aq i keq, edhe aq i shëmtuar, saqë ai i cili e ka bërë pra dhe e ka vazhduar në rininë e tij, i lë shenja edhe në pleqërinë e tij. I kujtohen me nostalgji ato momentet, i hidhura dhe ato momente shumë të pista. Imaginoni sa bukur e thot profeti alayhisalatu wassalam, Allahu xhalla xhelaluhu urren tre veta, apo më shumë ti akoma tre veta të tjerë. E urren të riun që është imoral, po akoma më tepër plakun që është imoral. Plakun që është imoral e urren akoma më tepër. E sipas statistikave, vëllezër të nderuar, 75% e divorceve që ndodhin midis familjeve ndodh tek ato bashkëshortë ose tek ato njerëz që kanë pas lidhje me partnerë tjetër përpara pra jashtëkurore. Flasin vetë dhe ligjet e Allahut xhaleshahu janë fakt, janë gjëra jetike, janë gjëra të cilat jetohen edhe shifen. Nëse don që të veprosh me të mirat e Allahut xhaleshahu, ta bëj Zoti dritë këtë jetë dhe jetën tjetër. E nëse don që të bëhesh pjesë të keqes, edhe nëse do të bëhesh pjesë e mëkatit, atëherë ke për ta parë vetë premtimin e Allahut xhaleshahu që është realitet, do të kesh shkatrim këtë jetë dhe jetën tjetër, Zoti na ruaj. Për ta mbyllë dhimbën tonë me lejen e Allahut xhaleshahu, i kujtoj të gjithë vëllezërve dhe motrave se si shtë të hadithi i sakë një profetit alejhi salatu e selam, nga ana e përëndimit, thot profetit alejhi salatu e selam, është një dere e madhe që nga një anë e sajtë dhe një anë në tjetër janë 7-10 vjetë rrugë, a që madhe është. Hetë 7-10 vjetë me shpecit madhe dhe ke përtarit nga njëra anë e derës dhe një anë në tjetër. E kjo derë quhet dera e pendimit, unë si që thashë në fillimin e hyjt bestime, edhe kjo që po ju fletë tu ka kusuret e veta, edhe gjithë se cili për ju shka kusuret e veta i pagabushëm është vetëm Allahu xhaleshahu. Kush më shumë dhe kush më pak për neve, në qofë se dum me gjithë shpirë dhe Allahu xhaleshahu i gjo duhet a bëjmë. Duhet që sa më shumë bëjmë prej obligimin që neve ajna ka kërkua dhe duhet sa më shumë të largohemi nga ato gjëra të cilat neva i nai ka kërkuar që të largohemi se nuk do me na pa të ato vepra. Qofse do me fitu kënaqësinë Allahut xhaleshanu, e bëre gëmbim, atëherë dera pendimit është hap e ke derisa skar shpirti fyt ose deri kur bëhet kiameti i madh lindi dielli nga perëndimi. E profeti alayhisalatu wassalam na thotë ta ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu, ai që pendohet nga një mëkat pa dyshim është si për mos me paskryja dhe më ka të fare. Imaginoni sa i mëshirëshëm edhe sa bujarë është Allahu Xhelle Xhelalu me robët e vetë, sa që edhe mas i kanë nga bujile mundësin që të rikuperojnë edhe ta rikëthejnë për sëri mardhënjën edhe gratën edhe pozitën që kanë pas të ka Allahu Xhelle Xhelalu madhjet bëhen edhe më dashur akoma. E lusë Allahu Xhelle Xhelalu që të në fali edhe të mëshiroj. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ويثم غزر ذا موتر ذا ويفلاس مفيالة أن يرزوش إن دريتي الله جل جلاله من ديت تيرا ذا شفيرتر ذا تيرا من دريتن أفستي ذا من دريتن إيمانين Mëkati ka shumë fëqia në këtë jetë përveç që të bërë njërës njëri të rrërë të Allahu xhaleshahu dhe këput militare dhe një lidhje që është shumë e fortë. Përveç kësaja i fshin bereqetin edhe begatin, i mbyll dyert e mirësisë për robin këtë jetë
edhe një jetën tjetër asë nuk diskutohet, por sa i gjithashtu të nëzine dhe zemrën dhe të humbe dhe logikën e shëndosh dhe i sa njëri u fillon edhe ropatët edhe raskapitet keq këtë jetë. Pra ndaj unë këtë moment që i rastim që dhe gjithë bashkë i lutëm i Allahu Gjellë Gjellaru me dua dhe me lutjet sinqerë, o, Zotë ju në drejtojme ty me zemrë dhe me shpirë dhe apur në jetë forë që njëve të argohemi nga e keqa. O, Allah, ty të lutëm i neve që të na falësh ato mëkate që kemi bërë neve dherën nësot, pa dushim neve të lutëmi edhe të pendohemi me sinceritet prej teje e presim faljen edhe mëshirën. O, Allah, ty të lutëmi me sinceritetin më të madhë në thëtsia e zemrës, në jetë neve forë që të bëmi pjesët mire dhe kurse si jetë keqës. O, Zotë ju në ty të lutemi, në bëj neve që të bashkohemi me besimtarët e sinqert, me besimtarët e devoqëm këtë jetë dhe një jetën tjetër, pa dyshim t'i e i plot fuqishëm, t'i e falci i mirësive dhe i begatire. O, Zotë ju në ty të lutemi, dalim për parateje ditën që të paraqitemi për parateje në ditë madhe, e neve t'jemi fytyrë barë dhe mos t'jemi të nëzim nga mëkate dhe nga të qia tona. O, Zotë ju në ty të lutemi ditën që do të vejmë neve këmbë në urën e siratit. O, Allah, na jep port neve dhe na jep stabilitet që pesha e mëkatit mos na hedhin neve poshë për në gjenem, por t'jemi për atyre që do t'kalen me shpejtësit madhe për në gjenete dhe begata. O, Zotë ju në ty të lutemi na pastron mendjen, shpirtin, zemrën dhe na jep forcën dhe dritën e imanit të fesë tënde. Tije, falësi, tije, bujari, tije, dëgjuesi, tije, shikuesi. Amin, amin, amin. Inna Allahe jemur min adli wal ihsani wa itaidi l-kurba wa imhanin fahshai wal munkeri wal bagh. Ja idhukum la'allakum të dhekerun wa aqimi s-salam.